Një model rrjetesh sociale me qindra mijëra ndjekës ka lënë banesën ku jetonte me qira në Manchester në një gjendje të tmerrshme. Madje sipas qiradhënësve, vajza 24 vjeçare është larguar pa shlyer detyrimet që kishte ndaj tyre. Kayla I Jensi, e njohur si Okuea Lala, e ka lënë apartamentin me jashtëshitje qeni dhe shumë të ndotur, siç shihet edhe nga fotot. Modelja ka 600.000 të regjistruar në kanalin e saj në YouTube dhe mbi 100.000 ndjekës në Instagram.